Kombëtarja shqiptare ka zhvilluar ndeshjen e dytë miqësore duke u mposhtur nga Luksemburgu në stadiumin Air Albania, ku Gjezint humbën me rezultatin minimal 0-1, pavarësisht përpjekjeve dhe disa rasteve të krijuara gjatë takimit. Ndeshja nisi me ritëm të lartë, teksa në minutën e 8 Luksemburgu kaloi në avantazh, ku Gjezint reaguan duke marrë kontrollin e lojës për pjesën më të madhe të fraksionit të dytë. Në disa raste të tjera, Shqipëria kërkoi të krijonte hapësira përmes Laçit, Bajramit dhe Hoxhës, por pa arritur të finalizonte. Në pjesën e dytë, stafi teknik aktivizoi disa lojtarë të tjerë, ndërsa kombëtarja vazhdoi të kërkonte golin e barazimit. Pavarësisht insistimit në minutat e fundit, rezultati mbeti i pandryshuar dhe sfida u mbyll me fitoren minimale të Luksemburgut. Pas ndeshjes, trajneri i kombëtares Rolando Maran pranoi se skuadra nuk ishte në nivelin e zakonshëm në aspektin psikologjik, duke theksuar se lodhja pas një sezoni të gjatë dhe eliminimi në fazën play-off ka ndikuar tek futbollistët. È vero che magari Pash një gatishmëri shumë të madhe të lojtarëve për këtë ndeshje, ndoshta ka qenë edhe aspekti psikologjik ai që ka ndikuar në këtë fazë të sezonit, kur tashmë ndeshjet kanë përfunduar. Lojtarët vinë pas një sezoni shumë të gjatë dhe pas eliminimit në fazën play-off. Në këtë periudhë kur të gjitha ekipet po përgatiten për të shkuar në botëror, ne po luajmë ndeshje miqësore dhe ndoshta edhe kjo ka ndikimin e vet. Ndoshta nuk ishim shumë të karikuar, por këto dy element që përmenda kanë ndikuar. Në këtë ndeshje ishim më konfuz, pasi pësuam gol shumë herët. Besoj se kemi marrë disa mësime nga kjo ndeshje. Nisja pak pozitive në këtë debutim për trajnerin Maran, i cili nis me 2 humbje radhazi, ndaj Izraelit dhe ndaj Luksemburgut, të dyja kombëtare më të dobëta në letër.